فعلا حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. Më mjafton Allahu, ai është mbrojtësi më i mirë. E tha Ibrahimi alayhi salam kur e hodhën i dhujtarët për në zjarr. E vetmja gjë që ka thënë Ibrahimi alayhi salam nga momenti i shkëputjes nga katapulta deri sa ka përfunduar në mesin e zjarrit ka qenë hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu, ai është mbrojtësi më i mirë. Më mjafton Allahu, ai është mbrojtësi më i mirë. Më mjafton Allahu, ai është mbrojtësi më i mirë. Fakulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E Allahu xhalla xhelaluhu e urdhnoi zjarrin që të bëhet qetësi, mbrojtje dhe rahati dhe freski për Ibrahimin. Kur kanë ardhur me hap zjarrin e Ibrahimit mas dy ditësh, aq i madh ishte ai zjarr sa që nuk mund hapej në moment, e kanë gjetë Ibrahimin alayhi salatu selam duke fal namaz për Allahun Zotin e gjithësisë. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Tregohet në për histori dhe në për ngjarje në për libra se i ka ardhur Xhibril dhe i ka thënë çhalli ke kur po ka thënë emma leke fela, ka thonë për ty o Xhibril, s'kam nevoj fare, për Allahun po kam nevoj, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Thuat që i ka ardhë me leku i ujrave, ka thonë o Ibrahimi ka thonë, më urdhëro që ta shuj zjarin me uj, thotë s'kam nevoj për ty, Allahu Akbar. I ka ardhë me leku i errave, o Ibrahim, ta shuj zjarin, e ta transferoj, sa s'kam nevoj për ty, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil.